martes, u kësha hon këqyrë një që tu ku shiko gratë, a janë në gjumë këqyrë një, a janë mirë, se mashtë tjerë nuk ka se pa në fokë. Se mashtë tjerë nuk ka se pa në fokë. Vesh zëti për dike, qajsi së pravu, mashtë tjerë s'ka. Qajsi së pravu, mashtë tjerë s'ka.